nderuar teleshikues të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin për javshëm besimi krishterë ortodoks. Dua të flas me ju për një temë që është bërë shqetësuese sot, siç keni dëgjuar, shteti kërkon të ngrejë një projekt ligj në kodin civil dhe penal në lidhje me bigamin dhe poligamin ose tradhtim bashkëshortore që po bëhet shqetësuese në shoqërinë tonë. Dhe kërkohet të vihet edhe një gjob ose një dënim e burg për 3 vjet ata që krijojnë një marrëdhënie bigame ose poligame ose bëjnë tradhti bashkëshortore. Do flasim për tradhtin bashkëshortor se kur është keljen, siç e shikon krishterimi, duke mbështetur në shkrimin e shenjtë në kanonet kishtare. Pra, flasim siç e shikon krishterimi ortodoks. E para do dim se kur është kelja ose tradhtia bashkëshortore ose pabesnikëria është cilësuar gjithmonë si një e keqe kundra martesës, që si një institucion i lash konsiston në bekime, urata dhe kode civile në bashkimin e pandashëm të një çifti, burr dhe grua në të mirë dhe në të keq, dhe është mirë deri në fund të jetës. Tradhtia bashkëshortore konsiderohet si akt i lidhjes me dikë që nuk është bashkëshorti i dikujt ose e dikujt, si një palë e tretë që futet mes dyve. Kryesisht në konceptin fetar, kur është shkelja, përdoren në kontekstin e tradhtisë bashkëshortore, pra në martesë, kurse në një marrëdhënie seksuale pa martesë, ajo lloj marrëdhënie quhet kurvëri. Popujt e lashtë e konsideronin kurrëshkelin si një të keqe të madhe për çiftin, familjen dhe shoqërinë. Ktu flasim për grekët e lashtë, romakët e lashtë dhe pothuajse gjithë qytetërimet dhe kishin dhe ligje dhe dënime në kodet e tyre penale, por në mënyrë më të specifikuar kurrëshkelja karakterizohet si mëkat i rënd, i ndaluar në ligjin që Perëndia i dha popullit Izraelit 1500 vjet përpara Krishtit. Kemi shumë pjesë nga Bibla në Dhjatën e Vjetër që në mënyrë konsistente e ndalojnë kurrëshkeljen. E para duhet të shikojmë tek Dekalogu ose të 10 porositë që Zoti i dha popullit Izraelit nëpërmjet Mojsiut në Malin Sina, që është edhe shtylla kurrizore e të gjithë ligjit. Nuk do të shkelësh besnikërinë bashkëshortore ose nuk do bësh tradhti bashkëshortore. Kurrëshkelja është përcaktuar si ndër mëkatet e rënda të cilët dënohen nga drejtësia hyjnore. Shikoni ç'na thuhet tek profeti Jeremia. Kështu ju vidhni, vrisni, shkelni kurorën, betoni për të rremen, e digni temjan balit dhe u shkoni pas perëndive të tjera që më parë nuk i njeh. Pra, tradhtia bashkëshortore ishte njësoj si me mëkatin e blasfemis, me mohimin, me gënjeshtrën, me vrasin dhe me çdo mëkat tjetër. Po ashtu, tek profeti Malakia na thuën këto fjalë. Kështu unë do t'ju afrohem për gjykim dhe do t'jem një dëshmimtar i gatshëm kundër magjistarve, kundër shkelësve të kurorës, kundër atyre që bëjnë betime të rreme, kundër atyre që vjedhin më ditjen e punëtorit, që shtypin të ven dhe jetimin që dëbojnë të huajin dhe nuk më kanë frikë, thot Zoti i ushtrive. Si pas ligjit të Mojsiut, kurrëshkelja merr një përcaktim të kufizuar, ajo konsiderohet jo thjesht një akt moral, si them, ose një thyrje aktit moral, por akti që dhunon përkatësin e një gruaje ndaj burit ose të fejuarit të saj, pra është një grabitje e gruas së tjetrit dhe fejuarës së tjetrit, dhe meriton dënim maksimal me vdekje me lapidim, pra me vrasje me gur, si për shkelsin ashtu dhe për shkelsin e kurorës. Tek Levitiku, ishin mirë të përcaktuar të gjitha rastet e shkeljes kur ishin fajtor të dy, buri dhe gruaja, ose kur vetëm buri përdhunues. Më konkretisht, tek Levitiku ne lexojmë, në rast se ndonjëri shkel kurorën me gruan e një tjetrin, në qoftë se shkel kurorën me gruan e fëmijës të tij, shkelsi dhe shkelsja e kurorës do të dënohen me vdekje. Vazhdon, në rast se një burr gjendet në shtrat me një grua të martuar, do të vriten që të dy, si burri që ka rënë me gruan dhe gruaja, kështu do të shkurësh të keqen nga gjiri i Izraelit. Vazhdon, kur një vajzë e vigjër është e fejuar dhe një burr e gjen në qytet dhe bie në shtrat me të, që të dy do t'i çonin në portën e atij qyteti dhe do t'i vrisnin me gur dhe ata do vdesin. Vajza sepse ndonë se ishe në qytet nuk bërtiti dhe burri ka shtetëruar gruan e të afërmit të tij. Kështu do shkurësh të keqen nga gjiriut. Por kemi një rast tjetër. Po në rast se burri gjen një vajzë të fejuar në ar, e dhunohen dhe shtrihet me të.
atëherë do të vritet vetëm burri që është trirë me të, por nuk do t'i bësh asgjë vajzës. Kjo nuk ka asnjë mëkat që meriton vdekjen, sepse ky rast është sikur ai njeri kur një njeri ngrihet kundër të afërmit vet dhe vret. Në fakt, ai e gjeti në ar vajza e fejuar, ka bërtitur, por nuk ishte njeri që të mund ta ndihmonte. Pra ky është një rast kur kemi një lloj përdhunimi dhe këtu që gjithë dënimin e merr vetëm përdhunuesi. Në rast se një burr gjen një vajzë të virgjër që nuk është e fejuar, e merr dhe bie në shtrat me të dhe kapen në flagrancë, burri që është trirë me të do t'i jap ia atit të vajzës 50 sikla argjendi dhe ajo do të bëhet bashortja e tij, sepse ka shneruar dhe kjo dhe nuk mund ta përzër sa të jetë gjallë pra këtë vajzë. Pra, ligji gjithashtu kërkon të ndaloj lakmin që është shkaku i kuroshkeljes dhe kurvëris, prandaj në porosinë e 10 të dekalogut na thuhet: nuk do të dëshirosh shtëpinë e të afërmit tënd, nuk do të dëshirosh gruan e të afërmit tënd, as shërbëtorin e tij, as shërbëtorin e tij, as lopën e tij, as gomarin e tij, as asgjë tjetër që është e të afërmit tënd. Zoti Perëndi krijoi martesën monogame, një burr dhe një grua, që çifti të bëhet një në besnikëri e dashurisë të ndërsirët me njëri tjetrin. Prandaj tek Zana Filla, mbasi Perëndia krijoi çiftin e parë Adamin dhe Evën, i bekoi me martesën duke i thënë shtodhe shumë dhe pastaj na thuhet: për këtë arsye, njëri do të braktisë baban dhe nënën e tij, do të bashkohet me gruan e tij dhe do të jetë një mish i vetë. Poligamia, martesa me shumë gra ose bigamia, në dhjetën e vjetër, kur e shikojmë, do tolerohet për shumë kohë sepse gruaja ra nga barazia e burrit dhe burri u sundua nga epshi për ta përdorur atë, sepse ne dimë se ishte gruaja që dëgjoi ëngjëllin e rënë, pra e osforin, dhe ajo mashtroi veten dhe mashtroi burrin dhe kështu ishte shkaktarja e të keqes në botë. Prandaj dhe u dënua, siç na thuhet edhe tek libri i Zanafillës, nga gjykatoria e drejtë e Zotit. Zoti i thot gruas: unë do të shumëzoj në mas të madhe vuajtjet e tua dhe barrat e tua, me vuajti do të lindësh fëmijë, dëshirat e tua do drejtohen ndaj burrit tënd dhe ai do sundoj mbi ty. Ktu pra e ka dhe Zanafillën poligamia. Pra, kur burra gruaja e humbi barazinë me burrin dhe atëre burri filloi ta sundoj, dhe kështu që ai mund të mori jo vetëm një, po 2, 3 e shumë gra dhe kështu kemi edhe poligaminë. Por edhe në poligami, ligji kërkon të një barazi mes grave sa kjo do të ishte mundur të paktë nga ana ligjore dhe ndarja parësurisë. Shikoni ç'na thuhet tek ligji i përtërir kur kemi një poligami, martesa me shumë gra. Në qoftë se një burr ka dy gra dhe njërën e dashuron dhe tjetrën e urren, dhe si e dashura ashtu dhe ajo e urryera i ka lindur fëmijë, në rast si paralinduri është i fëmijës së gruas që urren, por do ta njohë si të paralindurin djalin e gruas së urryer, duke edhe një pjesë të dyfisht të gjitha atyre që zotron, sepse ai është prodhimi i parë i fuqisë së tij dhe atij përket drejta e paralindjes. Pra, ligji na trajtonte një problem që shpeshherë ishte në poligami, sepse pavarësisht se burri pretendon se i do të gjithë gratë njësoj, është e pamundur. Njeriu mundoi një grua dhe grua mundoi një burr. Pastaj këtu kemi interesa të tjera, epshe, lakmi ose preferenca. Por ligji përpiqet të rregullonte asa mundur, siç dëgjuam, pra në qoftë se burri, siç tham, ka një grua, po e urren atë, por me këtë ka bërë fëmijën e tij të parë, pra djalë, atëre, pavarësisht se urren këtë grua dhe ka marrë një grua më të mirë, fëmia i parë që ka lindur me grua që urren i takon një pjesë e dyfisht e pasurisë. Pra, ligji përpiqet të mbante atë balancën të paktën pasurore ndërmjet dy grave. Perëndia këshillon, sipas ligjit, edhe vetë mbretin që do vinte më vonë te populli i Izraelit. Nuk duhet të ketë një numër të madh grash, me qëllim që zemra ti të mos shturet dhe nuk duhet të grumbulloj për vete një sasi të madhe argjendi dhe ari. Dhe të urtët, në fjalë të urta, duke treguar rrezikun e kurorshkeljes, këshillonin: mos dëshiron në zemrën tënde bukurinë e saj dhe mos u rëmbe nga qepallët e saj, sepse për një prostitut, burri ka ta ndiset për një copë bukë dhe gruaja e një tjetri gjuan shpirtin e vyer të një burri. A mund të mbaj burri një zjarë në gjinë e tij pa djegur rrobat e trupit? A mund të eci burri mbi qymyr të ndezur pa djegur këmbët e tij? Në këtë gjendje është ai që shkon te gruaja një tjetri.
kush e prek nuk do të mbetet pa u ndëshkuar. Nuk përçmohet ai duti që vjedh për të shuar urinë kur është i uritur, por në rast se kapet në faj, duhet të shtatë fishin dhe të jap tër pasurinë e shtëpisë së tij. Por ai që kryen një shkelje kurore me një grua, është njëri pa mend. Ai që bën një gjë të tillë shkatron jetën e tij. Do të gjej plagë dhe përçmim, dhe turpi i tij nuk do të hiqet kurrë sepse xhelozia e tërbon bashortin, që do të jetë i pamëshirshëm në ditën e akmarrjes. Ai nuk do të pranoj asnjë shpërblim dhe nuk do të kënaqet, edhe sikur të bëj shumë dhuratë. Pra, fjalët e urta, këtu flasim fjalët e urta të Solomonit, po dhe të tjerëve, na treguan se sa e rënd është mëkati kur shkeljes. Pra, një njeri mund të bëjë një mëkat tjetër, vjedhjen, por mund ta bëjë siç edhe dëgjuam nga një nevojë imediate për uri. Ai do ta shlyej atë që ose ta kthej atë që ka marr, edhe shtat fish, ndoshta edhe gjithë pasurinë, por prap mund të shpëtoj. Kurse një njeri që nga lakmia ka marrë gruan e tjetrit, ai patjetër nuk shpëton, jo vetëm turpit, por nuk i shpëton edhe dënimit, edhe hakmarrjes së burrit xhelos që ai ja mori gruan atij. Përsëri fjalë të urta e ftojnë burrin të ruaj dashurinë për gruan e rinisë së vet. Pi ujin e sterë në sate dhe ujin e rrjedhshëm të pusit tënd. A duhet burimet e tua të derdhen jashtë si rreke ujin në porrug? Qofshin vetëm për ty dhe jo për të huaj bashkë me ty. Qoft i bekuar burimi yt dhe gëzo me nusën e rinisë sate. Drenushe e dashur dhe gazel hirplot. Sisët e sajlet kënaqin kur do erë dhe qofsh vazhdimisht i dhën pas dashurisë që ke për të. Pse vallë birim të biesh në dashuri me një grua që ka shkelur kurorën dhe të rrokësh gjinë e një të huaje? Sepse rrugët e njeriu janë gjithmonë përpara syve të Zotit. Dhe ai vëzhgon të gjitha shtigjet e tij. I papesi zihet nga vetë paullësit e tij dhe mbahet nga litaret e mëkatit të tij. Ai ka për të vdekur sepse nuk korrigjohet dhe do të zhduket për shkak të marrëzisë së tij. Pra, shikoni se përsëri fjalët e urta na thon që burri duhet të kënaqë epshin e tij dhe të gëzohet me gruan e tij dhe mos shikoj të gruaja tjetrit. Zakonisht është lakmia që shikon gruan e tjetrit si më të mirë, ashtu si thuhet. Pula e tjetrit është më e majme se pula jote. Pula janë të dy. Dhe gratë, po ato janë në fizikun e tyre, në formën e tyre. Njëriu, pavarësisht se mund të ketë ndryshime fizike, por në thelb është e njëjta gjë. Dhe marrëdhënia seksuale dhe kënaqësia e marrëdhënies seksuale është po e njëjta gjë. Çështja është tek syri lakmiqar, që ti nuk kënaqesh me atë që ke, po kërkon të shikosh gjën e tjetrit, gruan e tjetrit dhe diçka tjetër. Pra, edhe pse poligamia u tolerua përsëri me anën e profetëve, Zoti tërheq vëmendjen me gjykimin e drejtë ndaj burrave epshor që duhet të rinin besnik gruas së tyre. Shikoni çfarë na thuhet tek profeti Malakia. Megjithatë ju thoni pse? Sepse Zoti është dëshmimtar mes teje dhe bashortes së rinisë sate, ndaj së cilës je sjell me pabesi. Do se shoqja jote dhe bashorte beslije sate. Pra, burrat ankoheshin pse Zoti nuk dëgjonte lutjet e tyre. Dhe profeti Malakia ju përgjigj për shkak që ju keni bërë tradhti bashortore. Ju e keni braktisur gruan e rinisë suaj, dhe keni marrë një grua tjetër. Përveç kurorshkeljes, ishte ndaluar dhe dënoi moralisht edhe shoqërimi me prostitutat. Sepse sado që kjo nuk quhej për burrin kurorshkelje, prap vajtja me një prostitut ishte një gjë e ndaluar dhe një, si them, një problem moral. Sepse prostituta është një grop e thellë dhe gruaja e tjetër kujt një pus i ngushtë. Por, shikoni se fjalët e urta na tregon se vajtja me një prostitut është një akt i pamoralshëm, por vajtja me grua në një tjetër është një problem shumë më i madh akoma, sepse ti prish dhe një familje. Dhe nuk mund dalësh nga ndëshkimi, ashtu siç përsëritëm dhe tham më sipër. Ligji dhe profetët e dënojnë ashpër mëkatin e kurorshkeljes, por ky mëkat do trajtohet përsëri përfundimisht nga vetë Krishti, birë dhe fjala e Perëndisë që u bë dhe birë njeriu, i cili në veten e tij e përmbushi ligjin dhe e interpretoi sakt frymën e ligjit që ishte konsistent kundër kurorshkeljes. Zoti Krisht vendosi martesën me detyrimin e besnikërisë vetëm ndaj një bashorti, pra ose bashorte, pra martesën monogame. Do me thënë, kundër bigamis
ose poligamisë. E toleruar deri atëherë, siç tham, për shkak të natyrës së rënd të burrit dhe gruas nga mëkati sulgjëshor dhe martesa monogame degradoi në fillim, po ta shikojmë në Bibël nga fisi i mallkuar i Kamit, sepse Lameku që ishte nga fisi i Kamit mori dy gra, njëra ishte Ada dhe tjetra quhet Cila. Pastaj nga ky fis i mallkuar filloi poligamia të përhapi në popull. Zoti Jezu Krisht krijoi përsëri martesën monogame, tham, ashtu siç ishte në fillim, duke urdhëruar: "Burri ka të drejtë të marrë një grua dhe gruaja ka të drejtë të marrë një burr." Madje ai bekoi dhe shëntroi martesën duke bërë mrekullinë e parë ku ishte ftuar në dasëm të Galilesë dhe ndaloi divorcin, të cilin e lejoi vetëm në rastin e kurorshkeljes. Kur e pyetën burrat farisej për ta provokuar Krishtin, a është e lejushme që burri të ndajë gruan për shkak të çfarëdo? Edhe ai u përgjigjë u tha atyre: "A nuk keni lexuar se ai që i bëri ata që në fillim mashkull dhe femër i bëri dhe tha, për këtë punë njeriu do të lërë atin e tëmën dhe do të ngjitet pas gruas tij, do të jetë një mish. Ai sa nuk janë më dy, por një mish. Atë pra që Perëndia e bashkoi njeriu, le të mos e ndaj." I thon atij: "Pse pra Mojsiu ka urdhëruar të japi burri gruas kartën e ndarjes dhe ta lëshoj?" U thot atyre: "Sepse Mojsiu prej zëmër ashpërsi suaj ju lejoj të lëshoni grua tuaj, po në fillim s'ka qenë kështu. Edhe po i them juve, sa ai që lëshon gruan e tij përveç një punë kurvërie dhe martohet me një tjetër shkel kuror, dhe ai që martohet me gruan të që ka shkelur kuror, shkel dhe ai kuror." Pra, shikoni se Krishti e vendosi përsëri martesën monogame, ashtu siç ishte në fillim, krijuar nga Perëndia, pra Adami dhe Eva, dhe Krishti ndaloi divorcin vetëm në një rast e toleroi kur kemi kurvëri dhe kurorshkelje. Zoti Jezu Krisht, si fjala e Perëndis, i qëndroi besnik ligjit që ndalon me vdekje kurorshkeljen, por ai erdhi dhe si njeri, si qingji Perëndis që shtyën mëkatet e botës, prandaj pati mëshirë dhe dha mundësinë e pendimit, të kthimit dhe të korrigjimit për gjithë ata që kanë rënë në kurorshkelje dhe kurvëri, dhe i fali dhe shpëtoi për shembull gruan kurorshkelëse, edhe pse dënoi mëkatin e saj, ashtu siç na regjistrohet tek Ungjilli sipas Johanit. Atëherë farisejnë dhe skripët i prunë një grua që kishte i qishte kapur duke shkelur kurorën dhe mbasi e vunë në mes, i than Jesuit: "Mësues, kjo grua është kapur në flagrancë duke shkelur kurorën. Por në ligjin e Mojsiut, Mojsiu na ka urdhëruar të vritet me gur gra të tilla. Por ti çthua? Flisni kështu për ta vënë në provë dhe për të pasur diçka për ta paditur." Por Jesui, duke shtënë se nuk dëgjoi, u përkul dhe shkruante me gisht në dhe. Dhe kur ata vazhdonin ta pyesin, ai u drejtua dhe u tha atyre: "Kush ka ju është pa mëkat, le të hedh i pari gurin kundër saj." Pastaj u përkul përsëri dhe shkruante në dhe. Atëherë ata e dëgjuan, që dëgjuan këtë dhe të bindur nga ndërgjegja, u larguan një nga një duke filluar nga më i vjetri deri tek të fundit. Kështu Jesui mbeti vetëm me gruan që qëndronte atje në mes. Jesui atëherë u ngrit dhe duke mos parë tjetër përveç gruas i tha: "O grua, ku janë ata që të paditni?" Askush nuk të dënoi, dhe ajo përgjigj: "Askush, Zot." Atëherë Jesui tha: "Asu nuk dënoi. Shko dhe mos më kato më." Shikoni që kjo ngjarje na tregon gjëra shumëta. E para, farisejt që pretendonin se ishin njerëz të shenjtë, gjetën rastin për të dënuar një grua që kishte shkelur kuror. Dhe aq më tepër gjetën rastin për të provokuar Krishtin, sepse ata Krishtin e quanin si prishës të ligjit. Duke thënë: "A duhet dënuar kjo grua me lapidim, me vrasje me gur, siç ka thënë Mojsiu? Ka thënë Mojsiu apo jo?" Atëherë Krishti, siç dëgjuam, shkruajti në tokë me gishtin e tij. Çfarë shkruajti? Shkruajti porosin mos kurvëro. Atë porosi që fjala e Perëndis e shkruajti me gishtin e tij në rastat e gurit që ia dha Mojsiu. Po fjala e Perëndis bër bir njeriu tashmë midis njerëzve, shkruajti në dhe po këtë ligj: mos shkel kuror, që mos vdesësh. Dhe patjetër kjo ishte akuzë jo vetëm për këtë grua, po për të gjithë njerëzit dhe për ata që ishin prezent që akuzonin këtë grua. Por dëgjuam se ndërgjegja, që është zëri i Zotit tek secili prej nesh, akuzoi të gjithë,
nga prisht të të rind, se dhe ata kishin shkelur kuror, pra ata nuk ishin të drejtë të bënin si kur ishin gjukatës, se ata ishin vetë shkelës të ligjit. A i që mund bëj gjukimin e drejtë është vetëm biri dhe fjale e përëndis bërbi njeriu, sepse si shnathuet e kongjidit si pasionit, ati nuk gjukon në asni, gjithë gjukin i adha birit, që ashtu si nderojnë atin, të nderojnë birin, sepse biri është dhe bir njeriu. Kështu që Krishti kishtë të drejtë ta gjukon të këtë grua, ta vriste me gurë, si shishte edhe ligji, por Krishti erdi për të falur mëkatarët, sepse do t'i merte mëkatet në vetën e ti, pra ndaj i thotë kësaj grua, asu nuk të dënoj, shko dhe mos mëkato më. Krishti pra fali me autoritetin e Perëndis, që i vetmi ka pushtet të falë mëkatet, por nuk e la pa ndëshkuar mëkatin, sepse Krishti tham, mori me vete mëkatet e njerëzve, ashtu si kishte profetizuar dhe profeti Isaia. Me gjithatë ai mbante sëmundjet tona, dhe kishte marrë përsipër dhëmbjet tona, por ne e konsideronim të goditur, të rraur nga Perëndia dhe të përulur, por ai u te shpua për shkak të shkeljeve tona, u shty për pallësit tona, dëshkimi për cilin kemi paqen është mbi të, dhe për shkak të plagëve të tij ne jemi shëruar. Po ashtu apostull Petro i frymëzuar nga profeti Isaia dhe duke parë veprën e Krishtit, kryqëzimin e tij thotë: ai vetë i barti mëkatet tona në trupin e tij, mbi drurin e kryqit për ne, të vdekur për mëkate, dhe që të rrojmë për drejtësi dhe me plagët e tij u shëruat. Krishti zbulon të gjithë rëndësinë e besnikërisë bashkëtorë dhe të rreq vëmendjen për faktin se tradhtia bashkëtorë, si kurvëria, kryhet kryesisht në zemrën e njeriu në fillim. Do me thënë, tek mendimet dhe ndjenjat e tij, pasaj ajo bëhet veprim. Sepse nga brenda, do me thënë, nga zemra e njeriu, dali mendimet e mbrashta, shkeljet e kurorës, kurvërit, vrasjet dhe mëkatet e tjera. Krishti kërkon të parandaloj shkakun e tradhtisë bashkëtorë që është lakmia e syve. Ju këtë dëgjuar se të lashtëve u që thënë, mos shkel kurorën. Por unë po ju them, se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vetë. Pra, shikoni se Krishti kërkon që vetëm mëkati i kur shkel nuk duhet bëhet, por ai shkon më përpara. Ku nis mëkati, ku është zana filla e mëkatit, është te syri lakmiqar, siç dëgjuam. Në qoftë se një burrë do të lërë të kullosë syrin e ti duke parë gruan e tjetrit, në fillim a i do të dëshiroj, pastaj a i do të, si të do bëjt pa mundurën që të aprovoj. Kjo është edhe për gruan. Pra ndaj të dashur më Krishtin duhet të shikojmë gjërat që kunisin, që të shikimi, që të këmendimi, që të dëshira që mos lënë të bijem në veprim. Dhe kemi shumë histori edhe në dhjatën e vjetër që kanë që njërës të shenjtëruar, njerëz që i thiri Perëndia në mision të shumë madh, që ranë në mëkatin e kuroshkeljes dhe të kurvërisë, sepse nuk edukuan syrin, siç kemi dhe rastin e mbretit David, i cili, edhe pse ishte i thirrur nga Perëndia, dhe ishte bërë mbreti Izraelit, edhe pse kishte gra dhe konkubina, ai pa kujdes nga shtëpia e tij, nga taraca e shtëpi Bersheban, e cila dhe ajo pa kujdes, po laheshe në atë, si them, në shpinë e saj, në taracën e saj, dhe kështu bëri që Davidi, duke mos hequr shikimin nga trupi i saj, ta dëshiroja atë, ta marri dhe të bëj mëkatin e kurushkeljes, por edhe të vrasë, sepse dhe vrau burin e Bersheba-s Uria. Dhe për këtë, ai u ndëshkua nga Zoti me vdekjen e fëmisë të Bersheba-s dhe të Davidit, por e vuajti këtë gjatë gjithë jetës dhe ai u pendua shumë, dhe kemi dhe psalmin 50, psalmin e pendimi, që e themi gjithë, përdëllem o Perëndi si pas përdëllimit të në të madhë, si pas shumisë të mëshirave tua, shua e paudësit e mija. Martesa si pas Zotit Krisht bashkon në mënyrë të pasgjithshme, jo vetëm fizikisht, por dhe shpirtërisht dy persona. Prandaj të martohesh përsëri, pas një shkurëzimi do të thotë të jesh kuroshkeles, sepse shikoni çfarë thot Krishti. Atëherë ju tha atyre, ai që lë gruan e vet dhe martohet me një tjetër, shkel kurorën me të. Po ashtu dhe nëse gruaja e lë burrin e vet dhe martohet me një tjetër, shkel kurorën. Pra, martesa nuk është një bashkim thjesht fizik dhe pastaj ndahesh. Njeriu bëhet një mish, por edhe një shpirt me atë që martohet. Pra, si them, është një bashkuar, nuk janë më dy, por janë një.
Dhe nuk mund të trathosh kaq kollaj dhe të shkosh me gruan se burrin e tjetër sikur s'ka ndodhur asgjë. Ti në një farë mënyre ke futur trathin jo vetëm në mishin, por dhe në shpirtin tënd dhe pra ke bën një të keqje shumë të madhe. Krishti me drejtsinë hyjnore toleroi vetëm një rast shkurorzimin ose divorcin, atë të trathisë dhe të kurvërisë. Që thënë gjithashtu, kush e lë gruan e ti, t'i japi letrën e ndarjes, por unë po e them, kush do që e përzë gruan e ti, me përjashtim të rastit të kurvëris, e bën atë të shkelkurorën, dhe kush do që martohet me një grua të ndarë shkelkurorën. Kjo kërkesë e Krishtit, ju duke shumë e ashpër burrave, në atë kohë që ishë mësuar që mund t'i lini gratë shumë shpejt, me një letrën ndarje, dhe të merë një grua tjetër. Ma dje dhe aposit, që ishin burra, kur dëgjuan këtë mësim të Krishtit, që ishte një mësim ndryshe nga ç'toleronte ligji dhe mësonin edhe këta skripët dhe farisejt, atëre i thanë me frikë, në qoftë se kushtet e burrit ndaj gruas janë të tilla, më mirë mos martohesh. Por ai u tha atyre, jo të gjithë i kuptojnë këtë fjalë, por atyre që është dhënë. Kur apostut burra do të kuptonin rëndësinë e martesës dhe shenjtërinë e saj, do të mësonin më pas burrat dhe gratë kudo në të gjithë botën, ku ata do shkonin të bënin apostullim, që të mos bënin pra burra dhe gratë kurushkelje, sepse jo vetëm do dënoheshin në këtë jetë, por do të përjashtoheshin edhe nga mbretëria e Perëndisë në përjetësi. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli letër drejtuar Korintasve. Mos u gënjeni as kurvarët, as idhujtarët, as shkelësit e kurorës, as të zhburrëruarit, as homoseksualet, as vjedhësit, as lakmuesit, as pianecët, as përqeshësit, as grabicit nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Pavli na kujton se burimi i besnikërisë bashkëortore është të kërkuar në dashuri që është virtut i shpirtit të shenjtë. Pra, duhet ta duash gruan dhe gruaja ta dojë burrin. Një qofse një burrë do gruan e vet dhe gruaja do burrin, patjetër që rreziku i kurushkeljes është shumë i vogël. Sepse ose mo themi asnjëherë. Sepse urdhërimet mos shkel kurorën, mos vrit, mos vjell, mos bëj dëshmi të rreme, mos lakmo dhe më pas në një urdhërim tjetër përmbledhen në këto fjalë: duhet të afërmin tënd por si veten tënde. Dashuria nuk i bën keq të afërmit. Dashuria pra është përmbushja e ligjit, thot apostulli Pavli. Në këtë mënyrë me dashuri të sinqertë dhe jo me epsh, do të mënjanohen përlyerja e shenjtërisë së martesës me kurrëshkelje. Shikoni çfarë thot përsëri apostulli Pavli në letrën drejtuar Hebrejve. Martesa të nderohet nga të gjithë dhe shtrati martesor i papëlyer, sepse Perëndia do të gjykojë kurvarët dhe kurrëshkelësit. Kurvarët janë ata që jetojnë në pakuror ose bashkëjetojnë pakuror, në këtë vështrimin fetar dhe kishtar, dhe kurrëshkelësit ata që thyejnë në kurorën ose martesë. Kurrëshkelja fizike është një tregus i një kurrëshkelje me Zotin, nuk është kaq e thjeshtë dashur më Krishtin se thjesht po trathon burrin ose gruan, po trathon vetë Zotin. Sepse ai që nuk ri besnik gruas dhe burrit të vet, patjetër ka thyer kurorën shpirtërore me Zotin. Jo vetëm tek burri dhe gruaja e Zotit si ikon e Perëndisë, por edhe tek misteri i martesës, që është një ikon toksore, një martese shpirtërore me Zotin, ashtu siç është trajtuar edhe tek profetët djatës së vjetër. Si mund të fal për këtë? Bitet un kanë braktisur dhe betohen për ata që nuk janë Perëndi. Unë i kam ngopur, por ata kanë shkelur kurorën dhe mbushin shtëpitë e kurvërimit. Janë në si amëshorë të ushqyër mirë dhe të afsh në mëngjes se cili hingëllin prapa grua së fqinjit të ti. A nuk do t'i dënoj unë për këto gjëra, thot Zoti, dhe nuk do t'akmerem unë me një kom të tilë? Vazhdon, profeti Jeremia, kam parë shkeljet e tua të kurorës, hingëllimat e tua, shtyrjen e kurvërisate, gjërat e neveriqme të kryer në kodra dhe në fusha. Mjerë ti o Jeruzalem, përsa ko akoma do të mbetësh i përgër. Pra shikoni se profeti Jeremia flet në emër të Zotit për degenerimin moral të Izraelit, jo vetëm thjesht në marrëdhënie burgrua, por dhe në kurvërimi që bën ato me perëndit e tjera duke bërë ritet pagane. Marrëdhënia burgrua e Zotit me popullin është trajtuar edhe në Dhjatën e Re si një martesë bashkimi unik miseror i Krishtit dhëndër me kishën sinusja, si që kemi edhe tek letra apostull Pavli drejtuar Efesianëve. Madje, historia njerëzimit përfundon në martesën e përjetshme të Krishtit me kishën, si që na thuhet tek libri fundit e zbulesës. Letë gëzohemi dhe të ngazëlohemi dhe letë japim lavdi atij, sepse erdhi dasma e qingjit, që është Krishti, dhe nusja e tij është përgatitur dhe kjo është kisha.
dhe i është dhënë të vishet me li të hollë, të pastër, të shkëlqyeshëm, sepse liri hollë janë veprat e drejta të shenjtorëve dhe më tha, shkruaj. Lum ata që janë ftuar në gostinë e dasmës së qingjit dhe më tha, këto janë fjalë të vërteta të Perëndisë. Prandaj, Zoti Jesu merr këtë mesazh profetik të profetëve të dhjatës së vjetër dhe për edhe përdor në predikimet e tij për dënuar mungesën e besimit tek bashkombasit e tij. Besimit tek ai duke besuar në perëndi të tjera. Por ai duke u përgjigjur tha atyre, "Ky brez i mbrapsht dhe kuror shkeles kërkon një shenjë, por asnjë shenjë nuk do t'i jepet përveç shenjës së profetit Jona." Dhe apostulli Jakovi shkruan këto për ata të krishterë, të cilët bëni një jetë të dyzuar edhe me Zotin, edhe me idhujt, por bëni dhe jetë të degeneruar morale. O shkeles të kurorës, a nuk e dini se misia me botën është armisi me Perëndin? A i pra që do t'jetë miki botës, bëhet armiki Perëndis? Apo pandeni se shkrimi thot kot, fryma i me ri, fryma që ri në ne në lakmon dhe në smirë? Shikoni se, në qovë se kemi një besim të gabuar, idhush, një besim pagan, një besim i cili mbështetet tek besytnit, pa tjetër, kjo jo vetëm do na çojë në kurvëri shpirtërore, pra do na bashkojë me demonit duke tradhuar Zotin, por kjo do na çojë edhe në kurvëri trupore dhe në thyerje të kurorës. Prandaj, heretikët ose njerëzit që merren me okultizëm, ose njerëzit që kanë besytni, ose njerëz të cilët nuk kanë besimin e vërtetë të Zotit, kanë prirje për të bërë kurvëri dhe kurushkelje. Madje ata nxjerrin dhe ligje për të justifikuar kurvërin dhe kurushkeljen e tyre, pra duke bërë dhe ato dhe ligje fetare. Kanunet të shenjta të kishës vërtetojnë mësimin teologjik se tradhia bashkëtorë është një mëkat i rëndë, i cili bie ndesh me thelbin e martesës dhe vën në pikpyetje pazgjithshmërinë e saj. Me tradhi bashkëtorë në vend të riprocitetit, vendoset kënaqësia egoiste dhe fyet baza e unitetit të dy bashkëshortëve, pra që është dashuria dhe marrëdhënia sinqert me njëri tjetrin. Kanonet e shenjta mbrojnë dhe nxjerrin në pa pazgjithshmërinë e martesës, e cila u themelua nga vetë Krishti. Pra, ashtu si mësimi i Krishtit dhe apostolëve, është dhe mësimi i Kishës Katolike Apostolike Ortodokse, që është për një martesë monogame, martesë të bekuar dhe shenjtëruar në kishë si pas misterit të martesës dhe është e pandashme përveçse në rastin e kurorshkeljes. Por, kisha ortodokse ka dhe disa raste të tjera që toleron në prishin e martesës, por e rëndësishme dhe martesa prishet me njerë kur kemi një kurorshkelje, pra problemi është si të tem i pasgjithshëm. Ashpërsia tradhisë bashkëshortore si mëkat theksohet jo vetëm në Bibël, por dhe si shtam në kanonet kishtare dhe në veprat e shumë etërve të kishës. Shikoni çfarë thot Shën Agustini. E mira e martesës, pra ai ka shkruar një libër E mira e martesës dhe thot: "Tradhia bashkëshortore është një ofendim aq i rëndë saqë konsiderohet në një farë kuptimi një lloj sakrilegji. Pra jo vetëm një të keqje që ke bërë bashkëshortes ose bashkëshortit, por një sakrileg ndaj Zotit." Shën Jon Gojarti shkroi gjithashtu për pasazhin: "Ju keni dëgjuar se të lashtëve u që thënë mos shkel kurorën, por unë po e them se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar ka shkelur kurorën në zemrën e vet." Shënti, duke marrë këtë pasazh, këtë fjalë të Krishtit thotë: "Në këtë citat ne marrim përgjigjen e pyetjes sonë. Ky mëkat është shumë i madh dhe është vështirë të marrësh falje për të." Megjithatë, pavarësisht nga rëndësia e mëkatit, krishterimi mëson gjithashtu se falja është e mundur për atë që pendohet dhe e kërkon faljen. Nëse i rrëfej mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë për të na falur mëkatet tona dhe për të na pastruar nga çdo pallësi, na thot apostull Ioani në letrën e tij. Kisha ortodokse mëson se falja për këtë mëkat të vdekshëm mund të jepet atyre që pendohen me të vërtetë dhe kërkon pajtimin me Perëndin dhe të bashkëshortëve me njëri tjetrin. Pra, pavarësisht se lejohet prisha një kurore kur kemi mëkatin e kurushkeljes, nuk është qëllimi të prishet martesa. Thuhet në letrën e apostull Pavli, atë që Perëndia bashkon njeriu mos ta ndaj. Pra, çështja është që ne nuk duhet të ndajmë atë që Perëndia bashkoi. Dhe në qoftë se kemi rastin e kurushkeljes, është mirë që bashorti dhe bashortja të pendohen dhe të kërkojnë falje Zotit dhe njëri tjetrit dhe përsëri të bashkohen për të mirën e çiftit,
për të mirën e fëmijëve. Por, në qovë se kjo është e pamenagjushme, atëre mund të ndajnë. Me qenë se tradhia bashkëortore është një mëkat i rëndë, prifti i krishterë ortodoks ka të drejtë vendosë dhe pendimin ose një kanon pendese për ata që kanë bërë këtë mëkat, edhe pse pendohen edhe rrëfen. Pra, nuk është një mëkat shumë i lehtë të dashur më Krishtin, është mëkat i vdekshëm, është mëkat i rëndë në kufit e sakrilegjit, në thotë Shën Agustini, pra duhet pasur shumë kujdes, prandaj edhe si pas kishës ka një kanon, ka një dënim, pra do shkosh, të pendohesh, të rrëfesh, por mëkatet do të falesh, por dënimin do ta marrësh, do kesh një kohë që do ta vendosë atë shpirtëror që nuk do t'i afrohesh ku gatës ose do bësh disa kanone, disa rregulla, pendese për tu pajtuar, si them përfundimisht, me Zotin edhe me personin që ke tradhuar. Në raste kur ka ndodhur tradhia bashkëortore, dhe pse është e mundur prishja e martesës, tham dhe përsërisim, kisha apostolike inkurajon çiftin që të kërkoj falje nga njëjtëti, të punoj drejt rivendosjes së besimit dhe të bëj një angazhim për ta ripërtërir martesën e tyre. Megjithatë, kisha beson gjithashtu se pabesia, tradhia bashkëortore është një arsye e vlefshme për divorc. Prandaj një person duhet vendos vetë nëse do të vazhdojë të jetojë, me një bashkëort ose bashkëortë të tjerë. Shonjo nga Goyard i shkruan për rëndësinë e respektit të ndërsjellët, besnikërisë dhe faljes në martesë dhe mësoi se bashkëortët duhet përpiqen ta duajnë njëri tjetrin, ashtu si dhe Krishti do kishin. Shën Nikollim Agjuriti thotë, nuk ka asnjë shkak tjetër të arsyeshëm për ndarje, përveç kurvërisë ose tradhisë bashkëortore të një burri dhe një gruaje. Prandaj prisha e bashkësisë bashkëortore nëpërmjet tradhisë bashkëortore legjitimon bashkëortin e vuajtur ose bashkëortën e vuajtur që të kërkojë zgjidhjen e martesës nëpërmjet dhënies së divorcit. Kurrëshkelja, tham që është një mëkat i rëndë, më i rëndë se kurvëria, sepse nëse në kurvëri bie njeriu nga epshi i pamenaxhuar dhe nuk ka grua ose burr afër që ta qetësojë furtunën e epshit, në kurrëshkelje nuk ka justifikim për këtë dobësi, sepse je i martuar dhe mund ta shuash epshin me gruan dhe me burrin tënd. Prandaj apostulli i kombeve Pavli mëson, tani lidhur me ato që më shkruat, mirë është për njeriu të mos prek grua, po për shkak të kurvërisë, le të ketë secili gruan e vet dhe secila grua burrin e vet. Burri le të kryejë detyrat martesore ndaj gruas, po edhe ashtu gruaja ndaj burrit. Gruaja nuk ka pushtet mbi trupin e vet, por burri. Gjithashtu burri nuk ka pushtet mbi trupin e vet, por gruaja. Mos ja privoni njëri tjetrit, veçse në qoftë se jeni marrëveshë për një farë kohe që t'i kushtojeni agjërimit dhe lutjes. Dhe përsëri, ejani bashkë mos ju tëndojë Satanai për shkak të mungesës së vetkontrollit tuaj. Dhe këtë unë e them si leje, jo si urdhërim, sepse do doja që të gjithë njerëzit ishin si unë, por secili ka dhuntinë e vet nga Perëndia, njëri kështu dhe tjetri ashtu. Por të pamartuarve dhe grave të veja po them se për ta është më mirë të qëndrojnë si unë, por në qoftë se s'kan vet kontroll, le të martohen, sepse është më mirë të martohesh se të digjesh. Kurse të martuarve urdhëroj jo unë, por Zoti që gruaja mos dahet nga burri, dhe në qoftë se ndahet, të mbetet e pamartuar ose të pajtohet me burrin e saj, dhe burri të mos e lërë gruan. Këto janë mësimet e apostullit Pavlit në letrën drejtuar Korintasve, që janë mësimet e kishës dhe të gjithë krishterimit. Mëkati i vdekshëm i kurrëshkeljes që bëhet nga lakmia dhe shkelje e ligjit Perëndisë që thotë mos lakmo gruan e tjetrit, nëse nuk shlyhet me misterin e pagëzimit në këtë jetë, ose me misterin e perëndim rrëfimit, kur është bërë mbas pagëzimit, dhe sikur një herë ta ketë bërë njëri në këtë jetë, mjafton që dënohesh përjetësisht në ferr, në liçenë që digjet me zjarr dhe çufur që është vdekja e dytë. Prandaj të dashur më Krishtin të bëjmë kujdes, sepse një ditë do dalim përpara gjyqit të Perëndisë. Ndoshta në këtë jetë ne mund ta kemi bërë mëkatin e kurvërisë dhe të kurrëshkeljes edhe fshetas. Askush nuk na ka parë, në mes të një pylli, në një dhomë moteli, hoteli, në një dhomë të mbyllur të shtëpive tona, por na ka parë Perëndia. Dhe Perëndia një ditë do të na gjykojë dhe do t'i vëmë mëkatet tona përpara syve tan, që do t'i shikojmë neve, po do shikojë dhe gjithë bota. Çështja është Perëndia nuk na gjykon pse bëjmë mëkate në këtë jetë, sepse Perëndia na ka dhënë kohën e mëshirës. Perëndia do na dënoj kur dalim nga kjo jetë, pse nuk u penduam, pse nuk u pagëzuam, pse nuk u rrëfyem,
pse mbaj të mëkatin ton. Prandaj të keni kujdes. Do ta mbyll këtë bisedë me një histori të vërtetë. Vajza e një mbreti të Anglisë ra në mëkatin e kurvërisë me një obortar. Ajo nuk e tregoi këtë mëkat sepse kishte frikë nga babai i saj dhe nga ligjet që ishin atko dhe mbante të fshehur. Dhe kur babai i saj i tha duhet martohesh, ajo për mos treguar prishjen e vigjërisë i thot babaun ka vendosur të bëjmë një murgesh. Baba i tha ti duhet martohesh bi sepse martesa tonë është martesa politike, por ajo këmbguli tha do bëj një murgesh se i kam dhënë një premtim perëndis. Edhe pse baba i këmbguli që mund të ishte episkopi që ta zgjidhte premtimet e betimit, ajo tha do bëj murgesh. Dhe kështu u bë një murgesh dhe bën një jetë shumë si them të disiplinuar, sa gjithë mendonin se është një shenjtore. Papritur vdiq vajza e mbretit dhe gjithë e varrosën si një shenjtore. Por në të perënduar të diellit në Tamiz, aty u doli një re e zez, që të roqi vëmendjen e gjithë njerëzve që ishin atë mbas dite. Dhe nga kjo re e zez doli një z që kumboi. Un jam vajza e mbretit që vdiqa dhe ju më varrosët. Un jam në ferr, sepse un bëra mëkatin e kurvërisë dhe kur nuk e rrëfeva atë. Dhe kjo është një histori e shkruar për të treguar se mëkatet tona, pavarësisht se mund të jenë të fshehura si kurvërisë dhe kurrëshkeljes, një ditë do të shfaqen. Dhe në qoftë se do shfaqen në gjyqin e Perëndis, atje nuk ka më fali, atje ka dënim, atje ka dënim të përjetshëm në liqenin që digje me zjarrit të qufur që quhet dhe vdekja e dytë. Prandaj, dëshën Johan Gojarti shkroi: "Për mëkatin e tradhtisë bashkëshortore, ka vetëm një ilaç, të ikësh dhe mos i afrohesh asaj që ndez flakën." Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim edhe bisedën për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.